Përshëndetje, sot do t'ja prezentoj një projekt ekskluzive nga Meraas, Atelis Dubai Design District, një kullë e jashtëzakonshëm pranë ujit dhe i dizajnuar nga arkitekti i Burj Khalifës. 45 kat, luksus absolute, marinë private dhe ujor spektakulare e dizajne artistike, planet e hapura, dritare nga dyshemeja deri në tavan dhe materiale cilësore, koncepte elegante dhe të menduara mirë, me estetikë moderne, lehtësira ekskluzive, infinity pool, qendër fitnesse me pajisje të plotësuara, kopsht e dizajnuar dhe zona meditimi, lojera për fëmijë, hapësirë për co-working, lounge komunitare dhe ambient për argëtim. Vetëm 6 minuta nga Dubai Mall, 7 prej downtown, 10 minuta prej Burj Khalifës dhe 15 minuta prej International Airport. Çmimet fillojnë për një dhomshe nga 2.1 milion, për dy dhomshe 3.8, për tri dhomshe 7.4, 4 dhomshe 10.4 milion dirham dhe për penthouse 13 milion dirham. Plan pagesa është shumë e thjeshtë, 75 me 25, 20% para pagesë, 55% gjatë ndërtimit dhe 25% në dorëzim vitin 2029. Për ju, Minira Amidi nga Keta Real Estate.